Denis Tarja, mirë mëngjes, faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, mirë u gjeta. Tani po i bënim kritika trafikut? Një trafik i jashtëzakonshëm, një kaos i vërtet, sidomos ditë shiu, nuk e di si mund të nisi dita në Tiranë me kaq stres. Në fakt Tirana është kaotike edhe në kushte normale, jo më kur bie shi dhe të mirë kuptojmë, por ishme ne ishte me interes të madh, të kishim më shumë kohë në dispozicion për diskutuar së bashku për projektin e fundit. Ne lançuam DC dhe meqense po hyjmë drejt në temë, si lindi projekti, ideja, si u realizua klipi? Projekti ishte shumë interesant, sepse unë me Erik Loshin që ka shkruar muzikën dhe tekstin, jemi goxha miq. Fakti më shumë të gjatë, ëh. Po, jemi goxha miq. Erik, edhe në fundit Denisi na ishte treguar këtë binom të ju të dyve. Që do bënim dhe ishte është kuriozitet sepse ishim në klasë duke punuar, duke kënduar për qejf, kur i tha, po, kam një ide në kokë, tha, lindi kjo melodia, sa dëgjova notat e para të këngës, i tha, stop, kjo është e imja, nuk. Mos e diskutojmë. Dhe bukra është se më vonë, mbas kalunja i muj që krijoj dhe tekstin dhe muzika erdhi, më tha mu, shikoj se kam bënë dy vite të tjera, më tha mu, se mos do ata. Mos do ata, ja, ja, ja. Ti vetë qatë duha, kjo është e imja. Të njitë gjithmonë balada, me thënë është një gjithë që është i dashuri që të buron nga brënda? Përveç se i shioj shumë, po dhe vokali im flesh shumë mirë të... To, sepse dhe në akademitare unë kam qenë tenor dramatik, tenor i dytë, edhe të notat, të këngët melankolike, baladat, më të fuqishme baladat, më dha e vokalim flesh shumë mirë. Por unë e mbyll besoj këtu për disa vite me baladat. Dhe do të fillon... deklarat. Po, po, dhe jaftë të deklarat, sepse do merë me komercin që publikut më përqafoj pak më mirë, më shumë. Qëfar do të thotë komercin për ti? Komerc, ritëm, bit, pak tekst. Ke ndjerë që nuk e patur për krahin e mjaftushme dhe mendojnë që duke bërë këtë switch, këtë këtim, mund të qasësh më mirë? Për mendimin tim, baladat kohët e fundit kanë filluar dhe përqafuan vetëm në për festivale. Kurse në aspektin e videoklipeve, shikushmëria dhe interesi ka filluar dhe është në rënje. Dhe komerci normalisht, klikimet, njerëzit si duket nga gjithë kjo stres, gjithë kjo angth që kanë, nuk duan të shtojnë më vetës dhe një mërzi më shumë në përmjet këngës dhe të gjojnë këngët sa më ritmike, sa më të leta, sa më të fresh. Ama, ti thesh shumë mirë në fillim të bisedës që ky lloj zhanri, kjo rrymë të rish shumë mirë tek zëri. Si do ta adaptosh, si do ta bësh edhe ti këtë kalim në një stil tjetër? Po punoj shumë dhe materialet për shumë që i kam që në demo, vazhdoj të punoj fort për t'ju përshtatur në karakter dhe duhet mësohem që ndonjëherë dhe vokalin duhet ta mbaj. Si do ta pjekësh këtë kulturë të re brenda vetes? Sepse ti mund të kesh një intuit shumë të natyrshme, po padyshim edhe të zhvilluar për këtë lloj rrymë, për këtë lloj zhaneri, po për një zhaner tjetër, si Arine e percepton që është hit, është beat i mirë, është mundësi e mirë? Unë, shiko, normalisht ti do eksperimentosh derisa të godasësh me të duhurën dhe ta kuptosh që kjo është e duhura, kuptohet në demo, në zhvillimin etapave hap pas hapi të këngës se si rrjedh materiali, dhe normalisht jo me ndonjë pasion të madh, por që pak më, duke u bërë pak më cinik. Kur je i detyruar për ta bërë diçka për të mirën e publikut dhe karrierës, atëherë duhet ta bësh. Me gjitha të jemi të balada e publikuar së fundi e fundi, Mira si të ti për nga numri. Si shpritur nga njerëzit? Është pritur shumë mirë në mesazhe që kam marrë në urime, kam pasur urime vërtet që më janë dukur të sinqerta, sepse kur urimet nuk janë vetëm një bravo, do të thotë që kënga është pëlqyer. Pra ka një koment nga pas. Ka një koment nga pas, kurse kur është një bravo, thjesht mund të bëhet thjesht për respekt që ky djalë ka investuar, ka nxjerrë këngë. Dhe falenderoj shumë bashkëpunëtorët e Nis Mullajin që ka bërë orkestrimin, muzikë, orkestrimin, regjistrimin, mixmasterin, Erikun për muzikën dhe tekstin, dhe shumë Faraj dhe Edlirën që ka bërë regjinë e klipit. Që ka, Edlira Baholli? Po, Edlira Baholli ka sjellë një regji për mua shumë të kujdesme me shumë detaje. Ishte dëshira jote të sillje dhe të përsillje një histori brenda klipit muzikor, se zakonisht kemi parë që, okay, nuk është të tregojë ndonjë histori të madhe. Ishte e gjitha skenari i Edlirës. Edlira që në fillim, domethënë sa dëgjoj demo, tha, këtë klip, tha, nuk e di pse kam në mendje, dhe adhuroj me detaje. Dhe ishte komplet dhe gjetja e vajzës, që figurantja për mua ka bërë një rol shumë kryesor me aktrimin e saj. Protagonistja në këtë rast, më shumë se figurantja. Protagonistja, jo, kjo ishte për t'u habitur, sepse ishte balerinë dhe Edlira këmbgulte që
kjo vajzë na e bërë këtë punë. Edhe doli me ndërë... Pra, shihni se sa element të të dashurmiq me një këngë, e cila në parim mund të duket një realizimi thjesht, duke parë që është teksti dhe pamje të gjiruara me kamerë, nëse e shojmë shumë ftohtë. Imagjinoni sa njerëz kanë punuar, sa takime janë bërë, se sa ide janë hedhur. Denis, po, nëse ka një përgjigje... dhe një grup i tërë dhe art vizual që ka filmuar, do me thënë, çdo gjë është marrë me detaje për gjithë atë klip që duket sikur gjeruar në një vend, por ajo vend ka shumë detaje dhe aktrimi duhet të jetë në perfeksion për të sjellë ato emocione. Përmend edhe pak festivalet, nuk të kemi parë të marrësh pjesë, pak të në memorien time nuk më figuron dikur jo, në një festival. Jo, nuk kam marrë, drejt, nuk kam marrë sepse emri im akoma nuk është në një stad të një vendosje të mirë në për festivale. Shiko, shumë artist pikërish nga festivalet kanë marrë dhe famën dhe emrin. O, jam dakord, sepse je dhe më afër më... Eriku, për shumë, është një nga këta persona. Nga këto persona, po, je më i prekshëm me publikun. Por, dhe festivalet dhe vitet kanë ndryshuar dhe unë, do me thënë, jemi një stat që unë, kur të marrë pjesë në festival, duat të kem atë loj potenciali... Do të gjithë si big. Jo si big. Duhet të kem atë potencial që asë unë mos të kem nevoj për ndërhyrje dhe asë ndërhyrjet mos më spostojnë mua. Pra ti është në vendin tënd, me meritat e tua, me meritat e mia. Do preferoje festivalin e këngës apo festivalin magjik? Të dyja, sepse të dyja ka një emocion shumë veçanë. Për promovim, vitet e fundit kemi parë festivalin magjik dhe absolutisht është nga projektet e mia, po dhe festivali i këngës, po sepse të marrësh dhe të kesh ëndrën të përfaqësosh Shqipërinë në Eurovision, mendoj që është gjë shumë shumë. Se po të hyje dhe aspiroje direkt fitore? Unë pandaj për presë. Kur të vi momenti të piqet nga në artistike dhe gjithashtu të piqet edhe, mendoj edhe nga në karakteriale, sepse të shkosh në Eurovision duhet... Duhet kesh vërtet, do me thënë, unë pandaj dhe më duhet presë për mendë me duhet. Kilo t'janë armët me cilat i do luftoje në tregun muzikor? Armat. Dikush lufton me pamjen, dikush lufton me kujtimin e zërin, dikush lufton me idet. Stilin, me idet. Ti me çfarë mendon se do luftoje, në thojsa se? E para që është kryesore për këngëtarin, por nuk e di për ditë e sotme, vokali, sepse live vërtet kam potencial dhe e them me plot bindje, nuk kam pse e shmang, sepse kam punuar me vite të tëra, që 6 vjeç për të arritur në këtë stad, dhe tjetra duhet mendoj që duhet jem më i kujdesshëm në materiale dhe në publikimin në kohën e duhur. Pra, arma jote do tjetë gjetja. Gjetja, duhet jem shumë i kujdesshëm për të goditur në momentin e duhur. Tani, një vrejtje po e bëj, shumë se e bukur ishte biseda, ta bëjmë këtë bisedë, ka i shkurt, do ishte një mangësi. Duhet ja bëjmë kretaj të bashkisë. Këtë vrejtje, këtë vrejtje jote. Që të nga lirojnë rrugë, nga apin rrugë që të vim në kohë. Ku të apin rrugë vjetë prish palatë? Me të dashërmi që në fatë kejësish bisedën, duhet ta mbyllim këtu, ishte një kënaqësi e vërtet për ne, më besoni që e patëm, edhe pse kaq pak në studio, por ne do të vazhdojmë bisedën me kamerat të fikur. Mira Copa, Denis Taraj, Mira Copa, ose vetëm titulli. Denis Taraj, Mira Copa, mund të shkoni dhe të klikoni në YouTube për të dëgjuar të plot këngën që ne transmetuam vetëm Copza dhe neve. Faleminderit edhe një herë.